Policia e shtetit shqiptar feston sot 101 vjetorin e krijimit të saj. Ceremonia rastit është zhvilluar në ambientet e drejtorisë së policisë së qarkut Durrës, ku të pranishëm kanë qenë përfaqësues të pushtetit lokal, përfaqësues të këshillit të qarkut, prefekturës dhe uniformave blu. Gjatë fjalës së tij, kreu i policisë së Durrësit Perlat Çullaj ka pohuar se misioni i policisë ka qenë dhe mbetet garantimi i jetës së qytetarëve dhe vendosja e rendit. Synimi parësor i saj mbetet zhvillimi i strategjive paranaluse me qëllim uljen e Kosovës në jetë apo dëme materiale të shkaktuara nga kriminaliteti. Mund të themi pa frikë sot se policia shqiptare ka në funksion të njëjta struktura të luftës kundër krimit si ato të vendeve të zhvilluara. Zbaton të njëjta standarde, aplikon të njëjtat metoda dhe teknikat e hetimit, duke u bërë partneri besueshëm për homologët në rajon dhe më gjerë. Ndërkohë, kreu i Këshillit të Qarkut Alfred Mullaraj ka pohuar se uniformat blu kanë qenë gjithmonë të angazhuara për të parandaluar krimin dhe ka garantuar mbështetjen e institucionit të qarkut për të vazhduar me përkushtim këtë misionit të cilin ai e quajtë fisnik. Rruga që ka përshkruar policia për të ardhur deri këtu nuk ka qenë lehtë, ku ka qenë mbushur me vështirësitë e sakrificat të mëdha, të cilat lidhen jo vetëm me vështirësitë e profesionit, por edhe me zhvillimet historike që kanë ndodhur përgjatë një shekulli. Në fund të aktivitetit u shpërndan dhe dy certifikata mirënjohjeje për Alex Kalemi, punojnë si rendit, dhe Edmond Keçi, efektivi policisë kufitare, me motivacionin e arritjeve dhe përkushtimin ndaj punës së tyre. Më 13 janar 1913, pak muaj pas shpalljes së pavarësisë, krijua policia e shtetit shqiptar, që ka patur si objektiv ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike.